E ju, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë video tjetër. Sot, çuna, do ketë video me FC Mobile. Sot, çuna, do të tregoj ekipin tim që kam prap, se kam ndru account me sa dini. Edhe të losim head to head. Edhe një lojë vs attack. Edhe mos harroni të bëni like, subscribe për më shumë video. Atëherë, çuna, kjo është ekipi im tani për tani. Atëherë, kam shumë lojtar për të ndruar. Duhet të heq RTW për të ndroj të ndroj për se e kam italisht. Se kështu është fillimi i lojës. Në shumë të, të ndrojmë lojën edhe gjuhën e. Ok, English. Shumë ekipi. Ok, këtu, këtu, atëherë. Unë në ekip të do të heqë RW, CAM, CM, LB, edhe CB, kështë CM. Ok, edhe tjerët janë mirë, me tani për tani dhe të përpiqem me marrë shumë lojtar 110, 111 për të shkuar sa më shumë overall. Tani nëse basim këta të shkum të losim një lojë head to head. Ok. Presim sa të hyjmë në lojë. Ok. Kjo është ekipi im, 110, 109, 108, kundërshtari 96, 95, 95. Është një barbatur dysh. Po fillon ndeshja dhe shpresoj të duhet ta fitoj. Dembele. Ta fitoj. Okej. Po fillon ndeshja shikë. E pasoj ke Mulit. Mulit e pasoj ke Deron. Deron e pasoj ke Joao Martinez. Deron. Di Bliang. Di Bliang, Di Bliang. E pasoj ke Mulito. Mulit. Mulit goditja, Mulit jashtë. Këtë të bëjtë se prima këtu dhe sa dhe këtu se gjumë ka më këtu. Ok. E dalë ataku. Ok. E pasoj ke Deron. Deron e pasoj ke Saka. Saka. Saka, driblon. Saka. Saka, power shoot. Saka goditja. E pret këtu. Ok. E pason Saka ke goditja e pret këtu. Apo Casillas. Casillas. Kjo ke Casillas. Goditja! Gol. Diaz. Është në ndeshje. Normal mos gol. Bravo. Ok, Arnoldi. Dembele. Shumë shpejt është. Ok, Martin Shaka. Vitinha, Arnoldi, Vitinha, Dembele, Dembele, këtu Vitinha, prap Dembele, Wirtz, e njërës që do për njërës dia, Van Dijk, Van Dijk, Bellingham, Kane, Wirtz, Kane. Dhe penalti. Penalti për kundërshtarin. E fut gol. Futi golin kundërshtari. Fshimi mos golit. Filloi ndeshja mos golit. Ndëron Saka, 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 shko për para, Bukayo Saka, Bukayo Saka, goditja, gol! Super gol i Bukayo Sakës. Dhe super gol i Bukayo Sakës. Fillojmë prap. Minuti 44, 2-0 për ne. Shik, e pasur topin ke Shiku. Shik, kundër Van Dijkut. Shik, Shik, goditja, Shik, gol! Goli i dytë që bëjmë Shikën. Një dhe video, po. Okej. Mori pjesë e parë 3-1 për neve. Edhe mos harroni të bëni like, subscribe, që të shkojmë 100 suba sa më shpejt. Ok, bravo, Ulit. Bravo, Veron. Bravo, Saka. Bukayo Saka, e pason. A nuk mundet, Saka, e ndalon Van Dijk. Ok. Vitinha e pason ke Capdeville, Capdeville e pason ke Wirtz, Wirtz nuk mund ta pasoj mirë ke Bellinghami, Veron e pason ke Saka, Saka, Saka shkon përpara, kalon Capdeville-in, Saka, Bukayo Saka, Bukayo Saka, Bukayo Saka, e ndalon Van Dijk. Gjujti këndi, gjujti nga këndi. Ok, na pasojnë këtu, goditja, nuk e lëshojmë dot. Brito, pason ke Joao Martin, Hojlund, goditja Hojlund e pret Casillas. Ok, goditja Casillas, e pason dhe mua, Harry Kane, Vitinha, Harry Kane e kap topin Joao Martin, Hato e pason ke Saka, Saka, Bukayo Saka kundër Capdevillit, kalon Bukayo Saka, Bukayo Saka, goditja! E pret Casillas. Goditja, gol! Goli 4. Dublin. Edhe priti. Ok, e kap topin. Mund të vi goli i dytë. Çfarë super goli? Mund minutin 90. Minuti i fundit, gol. Shikojeni që çfarë super goli. Gol. Hecat. Morë pjesa. Morë ndeshën, më Dhe fitore mun minutin 90. Atëherë çuna dhe si që thash në fillim të videos të bëjmë një lojë vs attack, si që thash, dhe të presim kundërshtarin që në Barcelona në Neymar. Barcelona. Ok. Atëherë, kjo është ekipi im. Dhe kjo është ekipi kundërshtar, që për herë i dobët. Jam armatur. 3, 4, dhe zëmë. Ok. Shik, pason Saka. Dubling, gol. Shik. Goditje gol. Shik, goditja gol. Mulito, Mulito goditja e pret, Shik, goditja gol. Ok, goditja Saka pret. Portieri Joan Garcia. Goditja gol. 5-0. Goditja Saka gol. Shik, Shik aty, driblon. Shik gol. Dubling, goditja gol. Ok, Saka, Saka ty, Bukayo Saka, Bukayo Saka, e pason Shik, goditja gol. 9 minuta, 9 minuta, 7, 6, goditja gol. E, Saka humbur, goditja gol. Maroj, jo, s'ka maroj. 0, shoot 0 aty, po s'ka bërë. Okej, ta bëjmë. What? Okej, bëm ndeshën. Edhe shkuam armatur. Po jo. A, semi pro. Semi pro treshe shku. Ok. Të bëjmë të marrë dhuratë dhe gjona. Edhe të mbyllim videon. Ok, nivel 20. Nice, bro. Ok. Dhe kjo ishte video për sot, çuna, shpresoj se t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Bye bye.